Gjaditve të javës, kjo qendër e mjekësis familjare në Lagjën Kalabria në Prishtin i hap dyert për pacientët nga ora 7 mëngjesit, për këtë martë ishte mbyllur për shkak të festës së 28 nëntorit. Krejt që ka mund të shihnin pacientët, ishte ky lajmërim i vendosur në dyert e oborrit të qendrës. Pacientët të cilët i drejtohen qendrës e mjekësis familjare 7 në Lagjën Kalabria nuk mund të marrin shërbime mjekësore me qenë se stafi i qendrës arsyetohen me faktin se është ditë feste dhe nuk punohet. Me të njëjtin hallu përballen edhe banorët e lagjës së Muaxharve, pasi që QMF-ja 11 nuk punoi. Po, për gjithë këtë qytet është shumë pak. Ligji për festat zyrtare, megjithatë lejon që punëtorët shëndetësor të mos dalin në punë, por pacientëve kjo nuk u pëlqen. Dosh me kon hapun, se smuja nuk vet, ko smuja ndryshme, njerëz në qytetarët kanë nevojë, se posaçërisht mosha e mallore, mosha njerëz të moshme. Në anën tjetër, drejtori që QMF-s në Prishtin Bujar Gashi përmes një përgjigje me shkrim, ka thënë për atë vend se gjatë 28 nëntorit, vetëm 5 qendra kanë ofruar shërbime mjekësore për pacientët duke thënë se aq mjaftojnë. Ndryshe, kujdesi parsor në Prishtin për post që QMF-s ka 17 qendra të mjekësis familjare dhe 15 ambulanca të mjekësis familjare.